Kandidati për kryeministër. Dhe të jemi realistë, të flasim me këmbë në tokë. Deri tani s'i bëri apo. Të flasim me këmbë në tokë, apo të flasim me këmbë me këmbë të mundur. Për këmbë të mundur është ashtu situata ti. Unë po them, nëse këta duan të përfaqësohen Shqipërinë, duhet ta sondojnë Shqipërinë, duhet ta njohin dhe duhet të kenë përfaqësues nga çdo grup social. Dhe këtu nuk ka shumë gjëra për të shpikur. Duhet kesh nga emigracioni, duhet kesh nga grupimet e shtesave të mesme, duhet kesh nga raporti me shkuj femra, duhet kesh nga përfaqësimi dhe komunitetet fetare, gjithashtu. Ka shumë gjëra brenda që dhe debati i brendshëm që kush do jetë në listën e PD-s është kot, sepse sikur gjithë janë ata me gjithë lulin brenda, prap ka nevojë edhe për hierarq. Po ka një fat shumë të madh që unë nuk e kuptoj pse hezitojnë ta bëjnë këtë gjë. Të dalin që sot, pse e them të gjë? Mos janë pa qartë akoma. Pse e them të gjë? E them të gjë sepse ekipi që do duhet konkurroj, mendoj që do të ndihmonte edhe Berishën. Mendoj që edhe vetë Berishën do të ndihmonte. Besoj se po, këtë drejtë. Për patjetër që po, sepse Berisha mund të rrinte në backstage, si ka kohë të rrinë backstage. Apo jo, për eksakt për të bërë militantizmin, më thotë çans, ai sepse po kërkush, është lider. Ky pranë është lider, por ama ekipi që hyn në zgjedhje do duhet ndërtoj punën në terren. Duhet shkuar te emrat, Nuk ka koma, do të dali sot në terren ekipi. Ta ndash zonën, të thosh ti do punosh këtu, ti këtu, ti këtu, fillojnë me listat, fillojnë me njerëz, po më nuk duhet fshero kjo. Do ndërtosh sistemin. Basta në shtator mund të jetë më të qartë. Do ndërtosh që vërtet që do të jemi konkret në këshill. Do ndërtosh sistemin alternativ të patronazhimit. Po. Patjetër që po, a ka bëj patronazh. E ka pas dikur dhe po doja një lloj patronazhimi. Patjetër që po. Do dalish do lypish dhe para për ta bërë këtë gjë. E ka patur dhe po doja diku. Se s'është në kushtin se çka gjë. Pra, është organizim, ekip, program. Në terren, punë terren. Kjo është pastaj në funksion të kësaj, se bëhen ai protest, nuk të prish punë ty. Por ama, si mendoni, si bëhet protesta sot? Kur dalin ato njerëzit të strukturës që dalin në Facebook e shpërndajnë ca letra, apo kur njeriu që do me marr vota, masi ka ndërtu një strukturë të mirë komunikimi në zonën që është, fillon dhe i bind njerëzit më. Ashtu ajo që thotë Mirela, ti je i vërtet, pra si do jesh i vërtet? Duke fol nga balkoni. Ska pra marrëj tash. Mirela, nëse Rama e ka sugjeruar. Pas në Facebook se i vërtet. Do shkosh të trakasësh në derë dhe ta pyesish, e ti thua çfarë do kemi, si ecët. Pra ai që do votën ja di rradhën punës. A duhet saktu që njeriu që do votën? Kush do votën më? Kush do më bëj deputet? Dil puno. Po kjo fillon sot, sepse në qofë se e le në fushat, ta merë Rama, e ka gati aj. Terenin, kontrolon njerëzit, me sisteme, pa sisteme, dhe pas të qatë dhe në fërën të ankomi, zbo sistemi, zbo përnajshimi, zbo kjo... Jo, më jo, në qofë se ti s'ke gjenon në tjetër, qofë se e ka fushën bosh, pa tjetër që e do bëja dhe një bosh.